Ju keni humbur djalin tuaj, apo jo? Po, djalin 20 vjeç. 20 vjeç. Ndërkaj gjatë gjithë këtyre viteve, 19 viteve, ju vazhdoni të kërkoni drejtësi, vazhdoni të kërkoni të zbardhet ajo tragedi ku humbur jetën 28 persona, 8 për cilët nuk është gjetur ende trupi. Dy vite më pare keni depozituar dhe në SPAK. Konkretisht, çfarë kërkoni nga drejtësia shqiptare tani? Ne kërkojmë vetëm drejtësi dhe asnjë gjë më tepër. Ka 19 vjet që ne kërkojmë drejtësi, duke marrë parasysh se këtu ka dy palë njerëzish që janë shumë fajtor edhe meritojnë me shkuar në burg. Kush janë ata? Janë oficerët e policisë shtetit që nga Shkodra deri në Vlonë të kanë pas krijuar trafikimin e qenieve të njerëzore për fitimet e tyre. Me në krye baram i për në si ka ten drejtëri policisë shtetit. A i ka pas saktua këta njerëz, këta shefa policisë për me ban trafikimin e qenive të njerëzore. Fëmija jonë kanë shkuar në mënyrë të organizuam nga oficerat policisë Shkodrës, që nga Shkodra deri në Vlonë. Pra edhe aty është ba edhe analiza e policisë në Vlonë, edhe janë 30 oficerët policisë shtetit si kanë dalë, bashkëpuntor me kriminelt në trafikimin e qenieve të njerëzore me pasoj vdekjen e tyne. Kanë pas pushuaj her nga puna edhe i kanë këthyve prapë në punë. Kjo është një palë si i ka organizua dhe i ka qua aty me vdek. Pala tjetër është prapë Bajrami Ibraj, drejtori i policisë shtetit, me kuadret qelen edhe me shefin e shtabit për gjithë shumë plumë qazimin, të cëtë këta tre njërë kanë pasë për detyrë të bajnë aparacionin e kërkim shpëtimit, një aparacion si nuk u bo kur, por ata e dishin si e kanë përgatit vetë tragedin, edhe nuk deshin me i shpëtue, po deshin si ati agomonjat fundoset në ujti mësë me majtë për gjelësi.